pasi ka marrë në dorë emrat e propozuar nga baza. Sot, Lulzim Basha është mbyllur në zyrë dhe po shqyrton emrat për të vendosur listën përfundimtare të 25 qershorit. Krahas shqyrtimit të propozimeve, kryetari opozitës vijon diskutimet me aleatët për të përfshirë në zgjedhjet e 25 qershorit dhe për të garantuar një formulë që maksimalizon votat. Gjatë ditës së sotme, Basha ka mbyllur marrëveshjen me tre parti aleate, të cilat do futen në siglën e Partisë Demokratike në zgjedhje, kundrejt vendosjes së emrave në listë fituese. Basha u ka siguruar vende të sigurta në listë kryetarit të Partisë Republikane Fatmir Mediu, kreu të Partisë Demokristiane Narndoka, i cili garon në qarkun e Shkodrës, kryetarit të PBD-njës Vangel Dule në Vlorë dhe Dashamir Shejt në Tiranë. Unë do kandidoj në Tiranë. Si për herë më kjo, nuk ka një gjë të rënë këtë vetë. Unë besoj që deri nesër do të mbyllen gjithë. Kryetari i Partisë Agrare Ambientaliste Agron Duka ka marrë garanci për të qenë në këto lista të sigurta, por ka shfaqur pretendime edhe për dy kandidatë të tjerë të forcës së tij politike, duke bërë që ende të mos ketë një marrëveshje me spalve. Ndërkohë Basha nuk ka përfshirë në lista dy aleatë të tjerë, Krishnik Spahiun e Aleancës Kuqezi dhe Eduard Ndocaj e Bashkimit Demokristian Shqiptar, por edhe drejtues të partive të tjera opozitare jo parlamentare. Sot zyrtarisht Partia Demokratike u regjistrua në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve si subjekt garues për zgjedhjet e 25 qershorit, përfshirë edhe ato për Bashkinë e Kavajës.